Grace Out ishte fundi ka qenë mjaft e komentuar për sa i përket jetës së saj personale. Gjithë ky vrull mediatik erdhi pasi e bëri publike lidhjen dhe ndarjen me Andi Artanin. Një ndarje misterioze që deri më sot nuk i kemi zbërthyer. Ajo pas ndarjes, kohën më të madhe, po e kalon me familjen e saj dhe me shoqërinë e ngushtë. Por së fundmi, ajo shihet në krahërorin e vëllait të saj të vogël. Të dua shumë, ka shkruar Grace Ahoti në postimin e saj në Instagram, duke e bërë tag vëllain. Nga pamja e publikuar, shihet se vëllai i ka ngjarë shumë bukuroshës.